Vetëm pak javë na ndajnë nga fillimi i edicionit të tretë të Big Brother VIP Kosova, prandaj për të përfliten të jenë pjesë disa nga figurat e njohura të botës së showbizit. Me semrave të shumtë janë pjesë edhe Ylka Kuqi, Kaltrina Selimi, Mira Ramadani, Diona Fona, Lirita Hiri, Fatlume Popovici, Mevlan Shaba, Egzon Saiti, Labinot Regja, Serena Sula e të tjerë. Mes këtyre personave asgjë nuk është zyrtare. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.